mund të gjenden disa lloj kompromise të ndryshme. Më i logjikshmi është që të përdoret për shembull një bankë komerciale, dhe besoj që aty dikon do të jetë thelbi i kompromisit. Mendoj se kjo ka si për marrëveshje, edhe për shkak se është vështirë për Serbinë që të argumentoj që të mbahet sistemi aktual i transferit të dinarëve kështu me thes, dhe më thonë, është vështirë të argumentohet për diçka të tillë. Kështu që ka interes besoj tek të gjithë që të kalohet në një sistem transparent të transferëve, dhe për këtë arsye ka hapësirë për kompromis, gjithashtu duke pasur arsyesh që mund të gjenden disa lloj kompromise të ndryshme. Më i logjikshmi është që të përdoret për shembull një bankë komerciale, dhe besoj që aty dikon do të jetë thelbi i kompromisit, dhe mund të arrijet një marrëveshje që nënkupton që Serbia i transferon shumat në një konto, pastaj nga ajo konto në një bankë komerciale shumat e transferohen në konto individuale të përfituesve, për shembull të pensioneve. Zbytyj që shkurtimisht, sheni vullnet politik për të arritur të marrëveshje tek palët apo jo? Po, te Kosova e shoh një vullnet për diçka të tillë, po edhe pse si thash Serbia, interesi i Serbisë është të mos ketë transparencë aty, sepse aty bëhet fjalë për korrupsion të madh dhe për financim ilegal të strukturave paralele dhe kriminale, duke përfshirë grupin e Radojçisit. Dhe nuk ka interes të Serbia që të ketë transparentë. Mirë po, është vështirë për Serbin të argumentoj që të vazhdohet me një sistem të transferit cash. Dhe më dhënë të dërgesave cash në për kamioneta të dinarëve. Është vështirë të argumentohet për diçka të tillë. Për këtë arsye, logjikisht, dhe më dhënë, është e mundshme që të arrijet një kompromis për transfere bankare, ndërtimtare, që nënkupton të ketë dhe transparent.